Njëri ndër kandidatët më serios për postin presidenti Federatës Botërore të Atletikës është Sebastian Ko, ish kampioni olimpik nga viti 1984. Ko në piteshti realizoj një takime i drejtuisit e Federatës Atletikës së Macedonisë, Televizioni art me kandidatin për postin më të lartë të atletikës botërore në pitesht të rumanisë zhvilloi intervistë ekskluzive për planet e tij se sa do të përkrah vendet ballkanike për zhvillimin e atletikës. Pjesa më e rëndësishme e planit është që të jemi shumë afër me federatat tjera dhe veçanërisht të kuptojmë sfidat e federatave më të vogla dhe për këtë vikendin e fundit shpalla garët për lojrat olimpike për federatat që t'ju ndimojmë për të sildh sportin që ne duom dhe që ata duhet të sildhin dhe t'im bështesim financierisht për të realizuar këtë. Duke folur për projektin që ka të bëjmë e përkrahje e vendeve balkanike dhe në veçandim Macedonin, ajt deklarojë. Absolutisht, zhvillimi atletikës në Balkan viteve të fundit e regioni punon së bashku. Shpërndajnë trener, dituri, shpërndajnë të njerë, sponsor, shpërndajnë gjyqtar, shpërndajnë teknikë të gjyqtarve, e kanë ngritur nivelin e atletikës dhe unë mendoj se leadershipi vizioni dhe leadershipi i federatës së Balkanit është qembul për shumë vende në botë si një grup i shteteve që kanë shumë interes në atletikë mund të punojnë së bashku. Kandidati për president të Federatës Botërore të Atletikës, Sebastian Ko, doli me porosit të qartë për Federatat e Vendeve Balkanike. Për atletikën në Balkan në përgjithësi dhe veçarish në Bajtëdoni, është që duhet të bëhem president që kujdeset për të gjithë në sportin ton, dhe një president kupton se fuqia e këti sporti qëndron ndron të kantarët e federatës, qëndron ndron të antarët e federatës për zhvillimin e programit dhe stërvitjeve. Federata botërore atletikës nuk siel sportin, por antarët e federatës se silinatë, prandaj është shumë rëndësishme që presidenti federatës botërore kritikës të kuptoj se antarët e federatës janë elementi më i rëndësishëm për masovizimin e sportit. Federata Botërore e Atletikës në fund të këti muaj në kërëgjytetin e Kines-Pekin do të mbanë kongresin e regullë zgjedhorë.